بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Para dy javësh nga kjo xhami e nisëm një cikël ligjëratash për të cilën u bë shkak Haxhi Shuaib Golemi, ai zotnia që rrinte këtu me karrige. Është një talit është. Allahu i dhashë të marrën edhe shëndet të plot edhe të na rikthehet her pas herët. Ai u bën sebeb për të folur për mirësitë në jetë, edhe shoqërinë në jetë. Edhe më përgjigj pyetjes se sa shok ke ose a kam un shok ose sa shok kam. Edhe duke lexuar në tefsiret e Kur'anit familart, gjeta se shoku më i mirë në jetë është Kur'ani. Shoku më i mirë në jetë për besimtarin është Kur'ani. Dhe më tha, në çdo moment të ditës e të natës, po të trokasësh në derën e ti, dera ti është e hapun. Ndërkohë që mund të trokasësh edhe në derën e vllaz tanë që të ka ba nana e baba, edhe mund të jetë fjetë në 2 natës, në 3 natës, në 4 të mjesit. Ndërsa Kurani e ka gjithmonë derën e hapun. Edhe kur shoqënohemi me Kur'anin, jemi në kufit e lutjes së pejgamberit alayhi salatu wasalam, që me e ba Kur'anin rëbija kulubina, pranverë të zemrave tona, largim të halleve, streseve, të lasheve tona. Është një dua që quhet duaja e largimit të stresit dhe angstit, cila është duaja me i kërku Allahut Azza wa Jall me në ba shoqëni të mirë me Kur'anin familart. Edhe po lexoja disa ajete kuranore, edhe po shihja tefsiret e tyne, edhe gjeta disa argumente befasuse, edhe shumë interesante, që shpresoj t'i vazhdojmë edhe mas këti dersit. Fillimisht, në surën El Isra, ajeti 45, manimën këti, ajeti 45 i surës El Isra, Allah subhanahu wa ta'ala thot, wa idha qara'ta al-Qur'ana, gjallna bejnëke wa bejnën ledhina la ju minuna bil akhirati hijaben mestura, dherë në fund të ajetit. Që do thot, kur ti e lexon Kur'anin, ne vendosim një perde, ndërmjet teje dhe atyre që nuk e besojnë të përtejmen, pra jetën e përtejme. Hijab, perde, mestur, perde mbrojtse, për që të mbulon, do të ndalon nga e keqja e tyre. Edhe hyra të lexoj për komentin e këtij ajeti të mallnueshëm. Në tërsinë e tyre, mufesirët e vjetër, por edhe bashkohorët, kanë dy drejtime, edhe kanë dy qasje. E para, thonë, sidomos bashkohorët, por edhe prej të hershëmve, që kur ti e lexon Kur'anin, Allahu Azza wa Jall vendos ndërmjet teje dhe atyre që nuk duan ta kuptojnë Kur'anin dhe nuk duan të qasen Kur'anit dhe nuk duan të reflektojnë dhe nuk duan ta besojnë Kur'anin, vendos një perde ndarëse. Ti në madhështinë e thirrjes, ti në madhështinë e besimit në Kur'anin familart, dhe ata larg kthehet edhe i mbrojtur nga sherrri i tyne në padrejtsin e mos kuptimit me dashje të Kur'anit familart. Edhe thash subhanallah, shikoni, ndalu për pak sa këtu, për me e kuptu ma tepër. Shikoni dhe lexoni në tërsin e shumë prej emisioneve, bashkëbisedimeve, thirrjeve, shkrimeve, mesazheve që përhapen në përmjet rrjeteve sociale dhe medias në përgjithësi. Ka një grup njerëzish, subhanallah, qyrse ishe për herë të parë në fytyrë, duke folë, pra në ballafaqim, ti e shef se fytyrat e ty në janë të nxime. Edhe ti përpiqesh me i thanë si, o vëlla, ke gabim. Ky Kur'an është kështu, ky ajet kuranor është ashtu. Ti përpiqesh me ja tregu të vërtetën, ai e ka mbyll llogarin, ai nuk don me ndihmu. Ai nuk don me ndihmu. Ai është mosbesimtar. Ai nuk e beson Kur'anin. Por jo një jo besimtar, do si do, ka shumë jo besimtar, që ti kur ja tregon argumentet e Kur'anit familart ose hap një bashkëbisedim me ata,
Ata dhe kthehen edhe bëhen besimtar, e pranojnë të vërtetën. Mirë po janë një kategori njerëzish, ti thuj sa të dush, edhe fol sa të dush, ai nuk e pranon të vërtetën, vëlla. Prandaj thot Allah subhanahu wa taala, thot pejgamberit alayhi salatu wa salam, kur ti ta lexosh Kur'anin nga pozita e natë që ne të kemi dhënë ty, ne do të vendosim një perde ndarëse ndërmjet te dhe atyre që nuk e besojnë për temën. Kështu që mos të kesh frikë, sepse thirrja jote do të mbërri ku duhet, ndërsa ata do të vazhdojnë të jenë në mosbesimin dhe zullumin e tyre. A ka në shoqërinë tonë shqiptare sot prej këtyre njerëzve? Valla ka. Mram kam pa prej tyre në disa prej medjave kombëtare. Mram kam pa disa prej këtyre. Pre elitës së kombit, nërthojnëza, se nuk mund me kenë elitë e kombit me fëtyrë të nëzime. Nuk mund me kenë elitë e kombit. Të më, nuk mund tjetë. Mirë po, është një e vërtet, me cilën ne e përbalemi, krejtë shërbes, edhe e vazhdojmë thirrjen tonë nga kjo pozit e këti ajetit të mallëshëm kuranor. Thrasim drejt Kur'anit, edhe e bajmë thirrjen tonë me krenarinë male që time, edhe me dinjitetin ma të madh, edhe i lam ata që kanë zgjedhë, me ndajtë në batakun e ignorancës, edhe islamofobis, i lam në zullumin e tyne. Kjo është e para. Mirë po ka dhe një tefsir tjetër, ose disa tefsire tjera. Për shembull, Imam Kurtubiu sjell një transmetim nga Hazreti Esma binti Ebi Bekër, vajza Hazreti Ebu Bekrit, radiallahu anhuma, që të regon se kur zbriti sureja të bëtje dhe Ebi Lehebin, dhe dini të gjithë surën e Ebu Lehebit, Gjemil binti Harb, e shoqja Ebu Lehebit, thot erdi drejt pejgamberit alayhi sallatu wasallam, dhamën të gur në dorë, me gur, me e gjujta, me edhe sëriste me të madhe në vargje, duke e shah pejgamberin alayhi sallatu wasallam. Edhe bërtitë me të madhe. Thot Hazreti Ebu Bekri radiallahu anhu, që e ka dash pejgamberin ma shumë se sa veten e tij, edhe ka kenë hija pejgamberit alayhi sallatu wasallam, i tha ja Rasulullah, është duke ardhë dhe kam frikë se po të shif. Dhe më thanë, qopri ku je dhe një gjutë është jedhe prallat e saj dhe prit e zotë ka në dorë diçka po të lëndon e tjere tjere. Qëfar i tha pejgamberi alayhi sallatu wasallam? Tha, inna ha len të rani. Ajo nuk kam më pa mu. Në kategorike. Si nuk kam më pa. Pejgamberi është në gjami. Ashtë me Hazreti Ebu Bekrin. Ajo do të vinë në gjami. Si nuk kam më pa. Qa kam më nëllë? Thot edhe nisi pejgamberi alayhi salatu wasalam të lexonte disa pjesë nga Kurani me të cilat po mbrohej. Ajeti kuranor. Kur të lexosh Kuranin, wa idha qara'ta al-Qur'ana, kur të lexosh Kuranin, ne vendosim ndërmjet te dhe atyre që e mohojnë të përjetmen një perde ndarëse. Ja vërbon Zoti shikimin. Thot edhe erdi Gjemili, edhe kaloi aty për rreth, edhe nuk e pa pejgamberin alayhi sallatu wasalam dhe ju drejtu vetëm Hazreti Ebu Bekrit. Sa, shoku jot më ka gjujt me vargje, pra më ka shah. I tha, pasha Zotin e qabes nuk të ka shah. Por pejgamberi nuk thur vargje, nuk ka shpoet, nuk ka than vargje në një herë. Thot, shikoj ajo kështu, e shikoj Hazreti Ebu Bekrin me urrejtje, me zemrim, edhe tha, e din kureshët se unë jam e bia e zotnisë të tyne, edhe u largu. Si ai që i duket veti se është dikush, edhe ik. Sman Allah. Qa nëllë? Pejgamberi ishte aty, në një transmitim tjetur, thua që, pejgamberi alayhi sallatu wasallam tha, një melek ishte ndërmjet meje dhe ndërmjet saj, dhirësa u largu. Në vijim, Imam Kurtubiu tregon një ngjarje tashti që i ka nëllë ati personalisht. Imam Kurtubiu ka ndruar jetë këtu te sheku i madh përpara. Kurtubi, domethënë nga Kordoba, nga Andaluzia. Domethënë ka lindur në Spanjë e sot, me Andaluzinë e zhvillimeve dhe qytetërimit të famshëm islam. Sa vite ka pas qytetërim aty apo sa shekuj hoj? 8 shekuj. Allahu ekber. Sot në vijim të tefsirit të këtij ajeti kuranor, ajeti 45 i surës Al-Isra,
Thot me ka ndodhur edhe mua në vendin tim, pra në Andaluzi, në një kështjel të braktisur në rrethinat e Kordobas. Po ikja nga armiku dhe doja të fshihesha. Dhe më thonë, po e ndishnin. Subhanallah, sprova e djetarve të mëdhenje, sprova e subhanallah, autorve të mëdhenje, tjere, tjere, me u përballë me, ku diun, me zullumin e pushtetarve, me armiqë të ndryshëm, me dikush për tyre surgjënoset, dikush rrahet në burg, dikush gati kryqëzohet, dikush la ilaha illallah. Thot, po ikja nga armiku dhe doja të fshihesha. Dy kalorës dolën në kërkimin tim, teksa po rria në një vend të hapur, si një fush, ku nuk kisha ku të fshihesha ma, dhe më dhe ishe vend një hapun. Thuti, po ka kenë kala e praktisun, po një tun kala shkodrës fjala vjen. Kala është për jashtë, apo për mërënda është fush. Asgjas për mbulon të për atyre. Thot, unë ledzoja fillimin e surës Jasin. Edhe këtu kanë thanë që ai që donë me umrojit nga një zullum, nga një padrejtësi, nga dikush që e njëkë për shërë, me ledzu në najetet e parët e surës Jasin. Prej Jasin, vëllë Kur'an, lë Hakim, dheri, o gjëalna, bejna i dihim, sëtë dhe në minë khalpihim, sëtë dhe dhe në fundë. Thot dhe disa pjesët tjera kuranore, pra po lexoja Kur'an. Thot, më kaluan pranë dhe u këthyen, dërko që njeri i tha tjetrit, hadha edhe ka shushu, hadha diabla. Pra kjo është diabolo, kjo është shejtan. Ka iku kjo dhe më thënë. Unë isha aty. Unë isha aty. Ai i thoshte dhe i ka shkruar tefsir, hadha diabla. Kjo është shejtan. Subhanallah. Thot, dhe me thanë shejtan, diabolo, Allahu ja vërboj sytë dhe nuk më panë, thot, walhamdulillahi hamden këthiren ala dhalik. Falenderimi i takon Allahu, shumë falenderimi i qofë për këte. Dy. E treta, gjyshi e më rahmet past, të rëgonte për Hafiz Ali Krajen, rahmetullahi alehi. Në një prej zotnive të mi të më shumë, prej haqilerve të nërumë, mund të adin këtë historien edhe mundet ma vërtetu. Gjyshi Rahmet Pas thot e kështu, kur komunistat erdhen për të bastis shtëpinë e Hafiz Ali Krajës, që ka ken një hoqë shumë i ditun edhe Ezheri ka ken, ka kërë Ezheri Sherifin, edhe komunistat e kanë arrestu, i kanë rru mjekrën edhe ka një histori shumë të dhimshme, e kanë burgos e kështu me radhë, kur erdhen për të bastis shpinë edhe për të jamar librat, a i ishte në dhomen e ti, në biblioteken e ti, edhe lexon të Kur'an. Ata hynë mërën edhe dolen për e aty të zemrum. Sa ne kërkojmë hoxhen edhe ju në thatë se është në bibliotek. Ne hymë aty dhe ishte një dhomë, plot marimanga, plot pluhun dhe s'kishte njëri mërënda. Nërko, Hafizi ishte mërën duke lexu Kur'an. Pa i dhe qara'at e l'Kur'ana, Gjallna bejnë ka vabejnë në ledhina la ju minu në bil akhirati hijabën më stura. Thot Allah Azawajal në Kur'an famë lartë. Kur ti e lezon Kur'anin, ne vendosim dërmjet teje dhe atyne që nuk e besojnë të përtejmen një perden darse. I të regoj njërës nga Hazreti Pejgamberi Alehi Sërat Vosram, ka dhe raset e tjera, një rëfim të imam kur të bjot në tefsirën e ti, edhe rasin e Hafiz Ali Krajës të knepu, ka dhe raset shumë të tjera që nështë nuk në lejon kohë me e vazhdu ma të epër. Imam Ebu Mansur El Maturidi, në tefsirën e këti ajetik, thotë kështu, mund të jetë, gjaiz e njëkun, mund të jetë, që përdorja e termit el hijab, perde, në këtë rast, mules, është perdja e kuptimit, pra aja që thamë në fillim. Sepse ata e vështronin pejgamberin alayhi salatu wasalam me nënçmim edhe me përtallje. Prandaj Allah subhanahu wa taala i vendosi perde kuptimeve të tyre, mendjeve të tyre, mos me mrit drita e Kur'anit në mendjet e tyre, nga padrejtësia e tyre, jo nga padrejtësia e Zotit në tyre. Thot njësoj, siç thot Allahu azza wa jall në surën Al-A'raf në ajetin 146, sa'asrifu an ayati alladhina jetë e këbarune fil artë. Do t'i largoj nga argumentet e mija, ata të cilët janë mendje më dhejnë dhe prishës në tokë. Jo të thame ka shemë, si këto plotë. A nuk në gjojmë në sot e motë, kemi në gju e fmi tone, ata që vinë mëra pa njerës që e shajnë Kur'anin, e flasin kundër Kur'anit e
Edhe kur hinë dhe shëpë se kush janë, askush i për nuk janë. Askush i nuk janë. Pra ne të dashën dhe shtrajtë, shëqnia ma e mirë, a shëqnia e Kur'anit familartë. Mos alajmë Kur'anin mazdoret, mos a braktisim Kur'anin tonë, mos në kalojnë dit e javë e mujë, pa e lexu Kur'anin familartë. Sepse sa herë që e hapim e shpëtojmë, e sa herë që kërkojmë për me ditë se që do të thojnë ata që partë ne lexojmë, befasohemi me bukurit edhe madhështin edhe detajet të jashtëzakonshme që nuk i kemi ditë më përpara, si këto që ju të regova sot lidhe me këta ajet shumë të vogël të surës El Isra. Allahu na bafë për atyre që ndëgjojnë fjalën dhe veprojnë më të mirë në saj, dhe na bafë për pasuesve të Kur'anit dhe lexuesve të tij, dhe e bafë Kur'anin familart pranverë të zemrave tona, edhe largim të halleve, edhe trazimeve tona. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.